Shikues nderuar, ju përshëndes, do njëjmë së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë dhe në Serbi. Publicisti serb Nenad Kulacin e ka shkruar një opinion në Aljazeera në gjuhën serbe ku ka argumentuar se si presidenti serb Aleksandar Vučić është pajtuar me humbjen e Kosovës. 90 minuta pas nisjes së avionit presidencial francez nga pista e aeroportit Nikola Tesla në Beograd, forcat speciale të Kosovës bastisën ato pak institucione serbe që kishin mbetur në veri. Kështu e nis shkrimin e ti Kulacin, duke përshkruar se si Vučić u nis po atë ditë për në Prag. Të gjithë me në krye me Vučićin, sigur janë pajtuar me faktin se Kosova është e humbur, ka shkruar Kulacin duke theksuar se Vučić është dorëzuar Prishtinës dhe me të drejtë shtrohet edhe pyetja nëse Serbia ka ende çfarë t'i dorëzojë Kosovës. Që për i ardhjes në pushtet të Vučićit, serbët e kanë humbur në mënyrë të një anshme juridikcionin pjesë-pjesë dhe e kanë dorëzuar autoriteteve në Kosovë. Së pari me marrëveshjen e Brukselit të vitit 2013, Beogradi e dorëzoi Prishtinës vetë qeverisjen lokale, e cila që atëherë është zgjidhur në përputhje me ligjet e Kosovës. Në atë pako është pranuar gjithashtu policia e Kosovës. E gjithë pjesa veriore e Kosovës, duke përfshirë enklavat me shumicë serbe, hynë në sistemin gjyqësor të Kosovës. Gjithçka që ish presidenti serb Boris Tadić nuk ka dashur ta pranoj, Vučić e ka pranuar me nënshkrimin e kryeministrit të artevshëm Ivica Dačić dhe mbi të gjitha tërheqjen e strukturave paralele serbe nga Kosova. Ka potencuar Kulacin duke shtuar se Vučić arriti të portretizojë të gjitha këto si fitore të politikës së tij.